Këra që ndërlidhen me ta dhe me mardhënjën e tyre me shtetin ton. Rëth këtyre qështjeve, do të debatoj me mjusafir, fillimisht do të prezentoj mjusafirin Kushtrim Sheremetin nga Ministria Diasporës. Për shëndetit, mirë sërdhë. Mirë rama, falimderit shumë për ftesën. Në gjatën tim janë dy prej të përhershmeve, përbërja sonde Muharrem Nitaj Halil Matoshi. Mirë sërdhë, për shëndetit. Mirë rama, për shëndetit, ja. Storia hyrëse do të paralajmëroj disa prej temave për debat të cilat do t'i trajtoj më vonë në detaj. Diaspora kosovare varësisht nga statistikat dhe interpretimi i tyre përbën diku 1/3 e popullatës në Kosovë. Të gjitha statistikat tregojnë se mbi 5 milioni kosovar jetojnë jashtë Kosovës dhe kanë status të rregulluar juridik në shtete të ndryshme. Disa burime këtë numër ngrisin deri në 700.000. Vetëm përmendja e këtyre numrave tregon se diaspora është kategori e madhe dhe e rëndësishme e popullatës së Kosovës. Nëse e shtojmë edhe faktin se diaspora çdo vit kontribuon me rreth 600 milion euro në Kosovë, me mallra, shërbime dhe para kesh që i shpenzon vetë gjatë qëndrimit këtu ose u adërgon familjeve në Kosovë, lirisht mund të thuhet se kjo është segmenti më vital i popullsisë. Nëse është kështu, atëherë lindin shumë pyetje rreth statusit që e ka diaspora fillimisht në shoqërinë kosovare dhe rreth asaj se sa respektohet dhe si trajtohet kjo shtresë e shoqërisë, fillimisht nga banorët dhe më pas nga institucionet e Kosovës. Tem kuptohet, përbën edhe ardhja e tyre në sezonin e pushimeve në Kosovë, që shkakton çrregullime në bioritmin e mërgjimtarëve dhe banorëve rezident të Kosovës, dhe nganjëherë në mënyrë vizuale shpërfaq dallime të mëdha kulturore që po krijohen qoftë ndërmjet gjeneratave të ndryshme të mërgjimtarëve, qoftë ndërmjet banorëve të Kosovës dhe kosovarëve që jetojnë jashtë. Pikrisht kjo duket koha e duhur që për aspekte të ndryshme të diasporës të debatojmë në studio. Dhe debatin preferoj të afiloj me disa për i qështjeve bazike, zotri Sheremeti, duke fillu që nga definicioni dhe numri i mërgjimtarve që i ka Kosova, kush në fakt konsiderohet pjestari i diasporës, a janë vetëm ata cilë evidentohen që jetojnë jashtë Kosovës, apo duhet kënë status caktuar juridik në vendet tjera, dhe sa është numri i tyre? Lartë realisht, Ministria Diasporës është me një proces bukur kompleks të regjistrimit të diasporës momentalisht, por e proces kjo që ka fillu vitin e kalum, në mandatin e kalum qeverisës, edhe që është të vazhdu tash. Realisht ka fillu me një vetë me shumë probleme, me një vetë që nga kejtë e dim, me një ngërsh politik, me një fushat zgjedhore, kur i kejtë koncentrimi ka qenë mërana një politike të mërëndshme, me shumë shfrytëzime për partive të ndryshme politike, me shumë dezinformata, jo kanë mi marë taksa, dy fesh, ta mosu regjistroni, regjistroni. Edhe realisht, ka pas probleme shumë serios dhe vitin e kalum kjo regjistrim. Me që ta ne kemi gjithë si proces të nisu, punë në parë që kemi bu si kabinet, ka qenë krimin një grupit për rikonceptimin e procesit, komplet procesit regjistrimit, ku i kemi ftu, realisht i kemi këthuj në bërdë edhe Agencionin e Statistikave të Kosovës, edhe mekanizmat tjene të komtarës i UNDP-a, IOM-i, edhe kemi ashtë me disa përfundime, ku realisht vitin e kalume e kemi trajtu si një vit testus, nërsa ky vit, vitit dhe më tonë 2015 dhe vitit 2016, konsideron si vitet të regjistrimit aktiv të diasporës. Ju po besoj që veç e keni pa dhe në përmidja, ne kemi fillu me një fushat që quët tje, edhe kemi rekrutu diku rrëth 100 zyrtarë që të janë bika kufitare në përqytete, në ndërtesa administrative dhe komunave. Edhe ata janë të e bë punën e tyre. Rezultatet e pare janë shumë inkurajuse përshkak se kemi përshtypjen që edhe diaspora e ka kuptu të mirat, po edhe ka kuptu që nuk në fundë të ditës domen nuk ka e këti regjistrimi. Edhe jemi në përpidim të lisa, jemi të i marë informatat, realisht nuk kemi numër të sakt të tyre se sa janë, shpesher spekulohet me numra, por një anë tjetër shpesher jemi edhe me një situatë, mundëm medalje dhe inferiore, ka shi vendeve ku ne kemi diaspor. Edhe përshkak se diaspora jonë është ljargu në periudat të ndryshme kohore, edhe vendet të caktume, diasporën tonë e trajtojnë edhe si diaspor Jugoslave, përshkak që kur kanë shkua, ta kanë shku me pasaporta Jugoslave, edhe prej pasaportës Jugoslave kanë kalu në zonë, për në shtetësi Jugoslave kanë kalu në shtetësi po e zonë Gjermani, edhe në lisat evidencave, a i trajtojnë si
si ish Jugoslav. Edhe kjo është problemi që në momente caktume me shtetet caktume mund të jemi edhe më pak të fuqishëm për çfarë do negociate nesër që si shtet ose si kom kemi nevojë ta bëjmë. Pikërisht për këto gjëra. Prandaj është fillu ky proces, thash edhe njëherë është proces bukur kompleks, nuk është i lehtë me e bo, po me gjithat jemi të punu, i kemi evidentu edhe problemet që kanë qenë në vitin e kaljum, ka sot zyrtari cili mirët edhe me deseminimin e të dhënave, edhe në fund të gjitha këto dhëna verifikohen, gjitha këto dhëna të verifikushme me leqë, edhe jemi në procesin e fundit të identifikimit të saktë përfitimeve që antarët e diasporës do t'i kenë me anë të regjistrimit. Përfitimet janë, këto të parat janë për shkak se ne do t'a dim së pari se sa jemi, do t'kemi mundësi që t'kryojmë politika pak më të sakta kashi diasporës edhe vendeve të caktuara kur ata jetojnë, që për mësimin plotësues të gjuhës edhe kulturës, po edhe për krijimin e këtyre rrjeteve që ne si Ministria e Diasporës jemi duke i realizu, e që obesoj do të kemi mundësi të flasim edhe me vonë të pjesa ekonomike, edhe veç ta rrubullaksoj këtë pjesë, ne jemi të vazhdu me këtë proces të regjistrimit, qka është interesante, një pjesë e madhe prodhuse vendorë, ka shpe interes me përkra këtë fushatë, dhe ne jemi shumë plumëtën që si ministri përmarim feedback të mirë edhe përkrajt mirë edhe prej sektorit publik për edhe privat. Edhe në përfundim të këti vitit, ne bashkë me ministrin do të kemi disa udhëtime në vendet e ngjashme me diasporë si e jona, që është Armenia, Irlanda edhe Izraeli, edhe të cilat kanë, edhe gjithashtu ato kanë Ministrinë e Diasporës, do të shkojmë, do të kemi takime, do të krijojmë raporte me to, edhe do të marim, si me thonë, mësimet më të mira edhe rrugët më të mira që ata i kanë implementu më herët. Mirë, për te kësoj është një problem i natyrës, nuk e di është gjuhësore, apo edhe juridike, kemi probleme definicion, mërgat, diaspor, edhe terme tjera të cilat i përdorim, edhe ka ndodhë në të kaluarën që Ministria Diasporës të organizojë ditë mërgatës, që ka qenë pak fështirë e shpjegushme, po realisht a ka huti edhe në dokumenta zyrtare të kësaj pune? Realisht me ligjin aktual është ligji për diasporën dhe mërgatën, trajtuot si për të dyja. Nështë profesori Dalini mund në animu pak ma shumë në aspektin edhe profesional të fjallës, po që diasporë trajtuot ajo që është pak më e vjetër, pak më e larmet, nërsa mërgat quhet kjo që është, si me thonë, generat e shkuar drejt për drejt për këtujt. Po besoj që kam nëndimu pak më shumë të përhershmit në këtë aspekt. Po për e njësim për e këti definicion e krejt teknik? Jo, kam përshtypin që kurth është ndimesa për të sëqeruar nëse është mërgat ose diasporë. Kam përshtypin që paka shumë është të njëjta gjë. Me dokumenta Ministria dhe Qeveria e ka përcaktuar si diasporë, por realisht fjale është për mërgatën shqiptare, për njerëzit që i përkasin këti në qjeli, për që në rrethana edhe në kotë ndryshme, në kotë saktuara, për shumë janë shpërngullur në vendet ndryshme. Ndikuri kanë pas cilësuar bashkëdhetarët tanë me punë përkoshme në Gjermani, ose në botën e jashtme, që realisht ata kanë rezultuar që gjithmonë janë atje dhe kjo e përkoshme nuk ka përfunduar asë njëherë dhe vazhdojnë këtu e sa dekada më parë. Po e ndigjoj me kujdes kushtrimi dhe risa po fletë dhe po më lenë për shtypje. Po realisht, shteti Kosovës ndoshta njëri për shteteve dvogle dhe dopta në rajon nuk ka mundur të jetë në një farforme ndoshta streha ose le themi a i shteti që do të mbështet diasporën e vetë ose mërgatën e vetë. Për fatin e keq, ky vend ose ky shtet ka më shumë se ku di unë 50 vjetë, por në njërë posaçme në këto 15 vjetët e fundit diasporën e ka pa, dhe me thonë e ka cilësu, e ka vlerësu për fatin e keq, po them kryesisht për pare, për vota edhe për fuqi politike. Ndoshta diaspora shqiptare ose diaspora e Kosovës ose mërgata të cilësojnë i qujnë i si doni, është njëra për mërgatave të ralla, kjo edhe për shkak të një farloj trajektorje të zhvillimit të Kosovës si shtetë dhe të kapërcimit saj në fazët ndryshme dhe vështira,
deri te ardhja ose deri te mbritja e saj në lirinë e plotë dhe ata e kanë jetuar pothuajse njëjtë mos në situata të caktuara më vështirë se sa vetë popullata këtu. Edhe diaspora e Kosovës ose mergata e Kosovës asnjëherë nuk ka mundur të konsiderohet edhe në rastet kur shumica prej tyre kanë pas për shembull statusin e rregulluar të qëndrimit të tyre, qoftë edhe shtetësinë të shteteve të përkatëse, asnjëherë nuk e ka cilësuar, nuk e ka pa veten të shkputur nga trungu dhe ka qenë e involvuar, ka qenë e inkuadruar ose e përfshirë në të gjitha proceset që kanë sjell këtë vend sot këtu ku është. Diaspora ju kujtoje për shumë rolin e jashtëzakonshëm të mergatës shqiptare ose diasporës shqiptare edhe në vitet për para luftës me krijimin e fondeve të caktuara në ndihmesën për atë që ka qenë luftë për liri e këti populli e këti vendi e deri të ndihmat e vazhdueshme të njerëzve të diasporës jo vetëm për familjet e tyre por edhe në kohën kur Kosova ka qenë një krizë të jashtëzakonshme ekonomike për shkak të largimit nga puna të më shumë se 100.000 njerëzve, ju kujtoj në vitet 90. Dhe më pastaj deri në ditët e sotme me ndihmesën e tyre të vazhdueshme në konsolidimin dhe në krijimin e institucioneve të Kosovës. Ata kryesisht kanë qenë të pakënaqur me atë që ka ndodhur këtu. Ata kryesisht kanë qenë pakënaqur dhe me trajtimin që u ka bërë shteti i Kosovës atyre dhe që vazhdon t'ju bëjë edhe sot e kësaj dite. Ne kemi një lloj si dasmë, për shembull, si dasmë të vit të përvitshme, që sa herë vjen vera, diaspora ose mergata shqiptare vinë në një numër të madh. Kjo shpjegon që ata nuk kanë mundur të shkputen si diaspora të shteteve të caktuara nga trungu i tyre e jetojnë vitin për të qëndruar disa javë në Kosovë ose në Shqipëri. Dhe kjo zakonisht në situata të tilla prodhon edhe disa kërkesa, prodhon edhe disa telashe. Për fatën e keq, prodhon edhe disa probleme që janë konceptuale e që ndonjëherë edhe janë një farë lloj përplasje e kulturave, sepse për fatën e keq shqiptarët tonë që kanë shkuar disa vite më herët në vende të ndryshme të botës, edhe këta që janë këtu tashmë kanë ndryshime konceptuale, kulturore, edhe ndonjëherë kanë edhe përplasje. Unë besoj që do të flasim më vonë se cilat janë lehtësitë që po ju bën shteti i Kosovës këtyre njerëzve. Duke filluar që nga qarkullimi i tyre normal në rrugët që binë në këtë vend, duke filluar që nga lehtësirat në kapërcimin e kufive, në pagesat e taksave, më pastaj në shërbimet që ata duhet të kryen gjatë qëndrimit të këtyre këtu, e deri te ajo që cila mund të jetë oferta e shtetit Kosovës, duke filluar nga oferta kulturore, oferta e verës kulturore, le të themi, ose oferta e një krijimi të një ambienti që ata të paktën për disa javë ose për një muaj ose ndoshta në raste të caktuara dhe për pak më gjatë ta ndjejnë veten se kanë ardhur në vendin e tyre ku ata mund të kënaqen. Unë kam përshtypjen që shpesh herë vinë dhe kënaqësinë vet me ata mund ta jetojnë ta kenë vetëm familjes e tyre. Halil, janë 2-3 gjëra që u përmendën nga Nitaj, por ajo që definitivisht përbën, le të themi, temë këtyre ditëve është aspekti historik i diasporës dhe angazhimi i tyre i madh për dekada me radhë dhe një farë evolucioni i rolit të kësaj shtresë të popullsisë viteve të fundit. Po ashtu, le të themi, jemi marrë gjatë edhe në këtë studio me temën e valës së fundit të migrimeve ilegale dhe faktit që diaspora nuk është më numër statik, por është fenomen madje në rritje. Po, lavet, fatkeqësisht, shqiptarët e Kosovës kanë pas fatin e keq që në periudhat ndryshme të jenë shtrëngum që ta braktisin adhejën dhe të shkojnë qoftë për arsye të migrimit politik, qoftë për arsye ekonomike në mëhon. Në diaspora Kosovës në këtë rast është mund të thuhet se është ajo pjesë masive që është kput nga trungu i Kosovës që mund të llogaritet shqiptarët në Turqi, sidomos që cilët janë shpërngul në disa valë, do më honë, po valja e fundit është vitet 50, do më honë gjatë periudhës se regjimit policore të Aleksandër Ankuriqit, dhe kjo ka zgjatë dikun dhe në vitet 60, dhe në gjatë dhe gjashen përkatësisht
deri në plenumin ashtu qujtu në bëjoneve, kur ka ra kërë polici i Serbis Ranković, pasaj kemi të bojmë me valen e dytë që mund quhet mërgat e Kosovës në kushtet, kushtimisht, po thëmë, një relaksi politik, që është e vite, diaspora viteve 70-80, cilët shkojnë për punë, kryesisht, e tha Zotin Nita që ata ne i kemi quajtë në atë fjallorin tonë si punëtorët për këshumë në përëndim, mirë pa ta kanë metë për hershu, sepse tash kemi të bojmë me generatën e dytë ose të tretë madje të tyre të cilët praktikisht tash mund thuhet se veç janë të akomodum në shtetet përkatë, se janë qytetarë me të drejtat plota në disa për shteteve të perëndimit, si që është për shembull Gjermania, me diasporën më të madhe kosovare, pastaj Zvicra dhe vendet Suedi, Norvegji, Danimark, Finlandë, etj. Ndërkaq që në këtë mes hyn, po ashtu edhe diaspora nështa politikisht dhe ekonomikisht ma e fuqishmja, që është diaspora Kosovës në shtete bashkume të Amerikës, të cilët po ashtu, do thëtë, janë shku në qëto fazat që i përmenda. Por e kemi edhe fazën e valin e tretë, që është, do më thonë, kjo vala viteve, tash, dy viteve të fundit, do më thonë, vitën e kalume dhe vitën e rëndë, që nuk, do më thonë, është komplet qëndrimi i tyre atje është i pasigurët, i paqarët, nuk dijet nëse do të kenë fatin që që të mbeten dhe gjëjnë puna, apo do të kthehen edhe si pas gjitha gjasave, spaku si pas atyne që zyrtarisht e ndëgjojmë nga pushtetasit e këtyne vendeve të perëndimit, duke se shumica nga ta do të kthehen. Dhe normalisht e përmendi edhe Nitaj, kjo do më honë vola dy dijet që është diaspora kryesisht për shkoqe politike, që një Kosovat që ikin vitet 90 nga rëzhimi represiv i Miloševićit edhe i fashizmit në rritje në atë kohë, dhe të cilët praktikisht për fatë minjë, jo në akomodu ndoshta mas minjë, sepse emigrantet e viteve 60-70, praktikisht edhe fëmijët e tyre janë detyru që ti, jo që ti shkollojnë, po që ti mbesin, ti bëhen krah familjes, që të mbesin në punë nështë ta ma të fështira, si qënë që të ne e thuhet punë në ndërtimtari, ba u shtelë, ta që e thërinë. Kurse diaspora e viteve 90 është gjithë mas mirët i përshka këte pranimit të shumicës për tyne me dokumente si azil kërkus, dëmonë ju ka pranu azili, kërësisht politik, dhe cilët kanë pas mundësi edhe t'i shkollojnë, do të thotë fëmijët e tyre, gjithë brezin e ri, dhe madje mund të dhe thuhet me plot kuptimin e fjallës se kemi të bojmë me një brez shumë përgaditun me shkollat mira, shkollat larta, fakultete, deri edhe me një lullëzim në aspektin e sportit, kulturës, madje edhe të bizneseve, sepse shumica e këtyne kanë mëri që edhe të kryojnë bizneset e tyne, në sidomos në Zvicër, por edhe në disa për i vendeve tjera përëndimore. Mirë po saj për këtë ministrisë, nështë au ka qenë mirë që të mendohet që të këtë ministri të quhet Ministri e Diasporës dhe Strehimit, sepse kur përmeni do më honë qështjen që mund të kthehen qindra mija kosovarë, dhe ata kryesisht i kanë hargju edhe aty pak mjetë që i kanë pasë, ose i kanë huazu nga tafërmit, ose meqët, ose i kanë shqit madje dhe shtepit, ose banesat e tyne, dhe ata sigurisht që do të kërë nevoj kërë këput që shteti tyre amë, do të thotë Kosova, ti strehoj në randë parë. Sepse, për shambull, në gjashum me Kosovën, problemin e diasporës e ka vetëm Izraeli, dhe Izraeli e ka themelu me gjukatë, po me nëj, na u ka bo krytë gjukatë edhe specialje madje, e ka, do të thotë, Ministrin e Strehimit, sepse gjithë hebrejt që shkojnë për tjetu në dhevën e tyne, do të thotë, shkojnë dhe shteti obliguat që të siguroj me njëherë strehim, qërët për kashum, qërët për hershum. Dhe unë mendoj se unë e lexova, kanë një strategji 2014-2018 Ministria Diasporës, mirë po, më duket se nuk kanë do një gjetje, do një atraktivitet, se si të binden këta njerë, që të investojnë, ose të banë korporata, që të banë, do më onë, shumë
emigrantë Kosovarë bashkë, të ta bashkojnë kapitalin e tyne dhe të investojnë në Kosovë, sepse delë që shumica absolute e emitencave përkasisht e pareve që ata i dërgojnë të ne në Kosovë, hargjohen për konsum. Në mandë me hangër me pi, me shetit. Me shku deri në Durrës ose në Ulqin, ndërka që vetëm 3% të mjetëve tyre përdoren për business. Investime, do thot, në Kosovë. Kjo çështja e strehimit edhe krahasimit me Izraelin, po më intereson për te kësaj, cilat janë kërkesat kryesore të diasporës ndaj ministrisë në takimet që i keni ose në vizitat që ata bëjnë këtu, çka presin nga ministria ararisht? Të jem 100% sinqert, presim me hekartonin e gjelbër, edhe pagesën e kufinit që është bërë shumë e madhe për neve, edhe është çështje që ne kemi trajtuar qysh në javën e parë kur jemi ardhur si kabinet. Nështë ta më shumë kemi bu punë pa dojnë në media, se sa që kemi dojnë në media dhe sështë që jemi mundu mu kërkosë më këtë punë. Me që ta falje dhe ati presioni bashkë edhe me partnerë tjerë dhe me kuvenë në Kosovës, kemi mbri me një rezultat që është zogdu tarifa 50%. Knaqën nuk jemi knaqën, edhe ne po bashkdojmë gjithdojt me punu, me funksionu, me gjithë zgjidhje, me jep opcione, se qysh me u largu krejtë. Nuk është shumë e letë, po është kriju një rrugë edhe përshkak se Kosova decidivisht pa qenë antare e Komunitetit Bashkuar nuk mund të jetë pjesë e sistemit kartonit gjelbërt. Me që tatë ne kemi gjithë një modeli dhe kemi propozu që të bëhen marveshje bilaterale me shtetet që të njojmë sigurimet e njëri tjetërit. Si e kemi bu me Republikën e Shqipërisë, me Macedoninë, tashtë fundi po pritet më uboke marveshje dhe me Sërbinë, ma një zi mund të bëjmë edhe me Zvicrën, edhe Gjermaninë, të paktën si dy shtete, ose dhe Austrinë ku bashkëtarë tanë jetojmë matë madhe, dhe pasaj të vazhdojmë edhe me tjera. Do të kjo është kërkesa e parë, pavarësisht që është kërkesë shumë e vogël, pavarësisht që është kërkesë minimaliste, 20-30 euro po flasim, po asë shumë ju shkakton probleme psikologjike me të drejtë, atyre sa është e pa mundu, dhe na të njëtën fjallë, na e thot edhe një biznismen që është multimilioner, edhe një punëtor i rëndomt, edhe një intelektual, edhe një artist, edhe një mësus, edhe do thot gjitha shtresat, na e përmeni këtë punë. Arsyeja pse e prej këtë kuqën, është jo që nuk u pajtova me 99%, veç unë dashtë të mundar të pjesa e strategjisë. Me që thatë, Ministria Diasporës e ka gjithë një rrugë edhe për fakte që u përmende ma herët. Sidomos diaspora shqiptare, dhe mos harrojmë që diaspora shqiptare atje trajtohet si një, edhe ata jetojnë si një pavarësisht për rajonit ku jetojnë, edhe ne si të tili trajtojmë. Kjo dhe përshkak se në kur ka qenë nevoja që diaspora shqiptare minimu Kosovës, ato ndima i kemi marrë dhe për shqiptarit të malit të zi, edhe të Macedonisë, edhe të Republikës Shqipërisë, edhe të pjesës e Kosovës lindore. Ndërsa sot, nëse na, thujmë, e ka përceva të lashët tashmos, po të rajtoj të diaspore e jamja, se së pakom nevoj për ty, është në fund ditë të është edhe pandeshme, përpos që ata të rajtojnë se një dhe jënë të njëjtë. Në këtë pjesën e strategjisë për investime dhe për këthimin e potencialit të tyre, ose investimin e potencialit të tërë në Kosovë, ne imi të funksionu edhe me këto rjetët që i përmenda. E një prej rjetëve që jemi duke i themeluar janë rjetët e biznesit. Deri tash i kemi themeluar 18 rjetët e biznesit në vendet të ndryshme, përfshi edhe Turqinë që është themelu si rjetët i fundit i rjetët i bizneseve shqiptare në diasporë, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Kanada, pjesa tjetër është në Evropë, si dhe në Australi jënë është themelua dhe rjeti. Edhe njëkosisht është kriju edhe unioni rjetëve të bizneseve shqiptare në botë, e cila sot ka strukturë, kjo është facilitu për Ministrisë Diasporës, është ndimun edhe ndimot në reorganizim, po normalisht ata funksionojnë të pavarur. Nuk është shumë e letë në këtë situatë që është Kosova, mi thonë dikuj, hajde investoj miliona së në marë garancionin për ty. Të faktën, jo Ministria Diasporës nuk mundat me bo këtë punë, përshka që asë nuk e ka në kompetencë të vetën. Me gjithatë, ne jemi duke i reorganizuar, ata sëd kanë fillu me qenë storje sukseset, ata kanë fillu me bo biznes, profesor njani me tjetën, është një shambull shumë i mirë në përjetin e Austrisë, ku për
6 muajt e parë të rjetit të bizneseve shqiptare në Austri, ata kanë çarkulluar mbi 6 milion euro njëri me tjetrin. Njerëz shqiptar, biznesmen të suksesshëm, të cilët edhe i kanë pas mosbesimet dhe hezitimet njëri me tjetrin. Po çka ka ndodhur? Mendim të Ministrisë Diasporës, janë themelu, janë kriju, kanë filluar me bëu biznes bashkë. Normalisht hedhën e parë ja ka dhënë punën biznesmeni për shkak se ka qenë shqiptar. Po hedhën e dytë nuk ja kishte dhënë nëse nuk është edhe cilësia si duhet. Po sot e kemi një automekanik aty në Vjenë që është pjesë e rjetit të bizneseve, të cilit ju ka shtu vullumi punës për 38%. Për shkak se gjitha këto bizneset shqiptare sot shkojnë edhe makinat e tyre. Ajo të vogla që i kanë për biznese shkojnë i riparojnë taj. Kjo me domos mbetja e financave mbrana aty nuk kupton edhe investime në Kosovë. Edhe shpenzime edhe me pas luks më shumë me shpenzu në Kosovë kur vinë, po edhe për këtë turizmin e diasporës që ka njëherë përmendet si term. Njëtën ku, sot Ministria Diasporës që shumë e rëndësishme është bërë për herë të parë edhe pjesë e Komisionit Kombëtar për Zhvillim Ekonomik, edhe jonë kryu edhe grupet punës ekskluzivisht për investime nga diaspora. Nikosisht, planit që i qeverisë, cili është një plan kryekëpot ekonomik, ka pjesë të mdhaja që jonë propozu për i nesh që të rajtohen investime nga diaspora. Edhe këtu jonë në rrugë strategi të anat të cilat njemi tuk e i bo. A kemi mbrim i realizu jo, përshkak se jemi të fojë mas pari për 6 mujurin e parë, po kjo nuk në fajson, nuk në shfajson nëse kemi bu në i punë të kjeqe, por me gjithat, është kriju një strategji, o kriju një rrugë e cila në planin a faqat mundet me sjellë suksese. Mos harrojmë edhe një sen, vetëm të përvëndoj. Shpeshe na mendojmë që do të vjen nesër Apple, ose do të vjen Samsungu, edhe do të investojnë Kosovë dhe do të bëjmë rekullin. Shpeshe i përmenim edhe në për kafene, edhe në për zyra, edhe në për debate. Po shpeshe harrojmë se është pikrish kjo diaspora jo në cila është e para që mund të vikëtu. Pra ndaj trajtimin që ne ja bojmë diasporës ose bizneseve diasporës, është që hajdeni, investoni edhe fitojmë bashkë. Përshkak që mu nuk mjafton vetëm sentimenti patriotik, nacionalist që të vjenë, të investoj edhe shpenzoj. Ka raste të të mërshme të investimeve të njerëzve diasporës, uzurpime të pronave, edhe blokime të mjetëve tyre, edhe humbje të milionave që i kam bo. Këtë e në vërtet, asë këta nevojme më shef. Ideja është, ne kemi fillu me i trajtu rastet, rjeti bizneseve po i identifikon hajdit rastet në mënyrë shumë të mirë, edhe ne po mundohemi edhe me institucionet tjera në qeveri me i trajtu. Veç që kemi pas dy sukseset e parat të shlirimit të pronave që jemi shumë të lumtur që ky proces ka fillu nga gradualisht të funksionojë. Mirë, po njëkohësisht në Këshilli Kombëtar për Zhvillim Ekonomik, grupet punuese 18 rjetë Unioni Bizniseve, përveç krejt këtyre gjërave, ka sferat të tëra të punës ku kompetencat nuk dihen nëse janë t'jujat, nëse janë të Ministrisë Tregtisë e Industrisë, nëse janë të Ministrisë Zhvillimit Ekonomik, nëse janë të najtë digasterit, dika tjetër në këtë qeveri, edhe kjo është ka këton konfuzionet të kënjerëzit normalet e bizniset në veçanti. A keni identifiku këtë probleme edhe realisht që ka mund të bëhet këtu? Realisht kjo ligjit që është aktual, përndryshën ne jemi në proces të ndryshimit të ligjit, një për arsye janë edhe këto ndarja këtyre kompetencave. Megjithatë, me raport me Ministrinë e Tregtisë, Industrisë, Ekonomisë, janë kompetenca të ndara edhe ligjore. Dihet se ata kanë të drejtë bëjnë regjistrimet e bizneseve, jo na. Çka na bëjmë, na jemi një farë mbështetje, edhe një farë partneri i Ministrisë së Linjave, linjës ekonomike, në identifikimin, përpunimin edhe krijimin e partneritetit në mes të bizneseve të diasporës edhe shtetit të Kosovës. Ka shumë përzgjedhje kompetenca, ose realisht ka paqartësi në kompetenca, po realisht që më shumë ka të bëjë me pjesën në raport me Ministrinë e Kulturës edhe me Ministrinë e Arsimit, se sa me Ministrinë e Linjës Ekonomike. Me Ministrinë e Kulturës edhe të Arsimit kemi deri aty paqartësi të kompetencave që thua që Ministria Diasporës bashkë me Ministrinë e Arsimit e organizojë mësimin për të gjithë Shqipe. Asë nuk dihet qka ko është kompetenca atyre, asë ko është kompetenca janë. Po, me që thatë, më starojmë që është, nëse kemi normal me fajsu kërkën, mandat me kalun ka qenë Ministri e Re, e cilë është formu, i ka bo hapat e parë, dhe na pëmunohemi tash me ngritë ministra tjetër. Për te këtyre qështive teknike, e nisën hyrit e misionit diaspora s'pa ku ardhja atyre në Kosovë është manifestim edhe vizual, fillimisht, por edhe kulturor më pas. Por realisht është
pjesë e konceptit kulturor që diaspora e Kosovës të vazhdojt, nështë ashtë pjesë e traditës për te i kulturës, që të vazhdojt tjetë e lidhur fort me trungën. Unë e përmenda dhe në fillim, ndoshta është diaspora e Kosovës, mërgata e Kosovës, njëna prej të rallave, madje që ndryshon edhe prej asaj të Shqipërisë, e cila është e lidhur emocionalisht me trungun e vetë, dhe në është pjesë e traditës. Prandaj, vizitat janë të përvitshme, i përkasin kësaj kohë, edhe kanë dalë edhe shumë storje që qarkullojnë publik, për shumë këta të diasporës kanë marrë edhe një emër, edhe emra për Gdhels, ndonjëherë edhe emra të tjerë që nuk janë shumë popullore e tjere tjerë, dhe që në një farforme përjetohet si një ngjarje, si një zhvillim që zgjatë disa muaj. Kjo ndonjëherë e mobilizon shtetin. Sigurisht se Ministria Diasporës bën punën e vetë, unë nuk dyshoj në përpjekjet dhe në projektet e saj. E kam njohur nga afër Ministrinë e Diasporës, unë asnjëherë nuk e kam kuptuar se pse fare është krijuar Ministria e Diasporës. Kanë pas përzierje të kompetencave, i përmendi disa kushtrimi, organizimi i mësimit plotësues, tashmë kjo pothuajse është e kapërcyer, neve nuk e dimë akoma nëse diaspora shqiptare ose diaspora e Kosovës do të vazhdojë të integrohet atje ku është, apo ne do të vazhdojmë ta mbajmë injeksione nga këtu në një farforme të lidhur ose jo. Është kompetencë e Ministrisë së Arsimit, faktikisht janë marrë me shpërndarjen e disa teksteve, jo Ministria e Arsimit, jo Ministria e Diasporës e tjerë e tjerë. Defektet janë konceptuale, defektet janë në strategjin që ka shteti në raport me diasporën e vendit vetë, në raport me diasporën e Kosovës. Akoma nuk dihet se cili eventualisht mund të jetë kapitali që ka diaspora. Une ju garantoj me kohë për shumë se s'ka institucion në shtetin e Kosovës që ka një ide të përafërt se cili do të mund të ishte kapitali që ka diaspora shqiptare dhe i cili eventualisht do të mund të investohej në Kosovë. Akoma nuk dihet se cilat do të jenë për shembull lehtësirat eventuale të njerëzve të diasporës që vendosin të hapin një biznes në Kosovë, cilat do të jenë lehtësirat në regjistrimin e biznesit tyre, cilat do të jenë lehtësirat në taksat që do të paguhen për hapjen e biznesit, cilat do të jenë lehtësirat në politikat fiskale për ta. Ka plot shtete për shembull që nëse biznesmen të caktuar të vendeve të caktuara duke mos përfshirë diasporën, po duke përfshirë edhe shtetet si të huaj, që investojnë një shumë të caktuar të kapitalit, ata jo vetëm që kanë të drejta dhe privilegjet shumëta, po lirohen me periudhat të caktuara prej taksave, prej fitimit, prej tatimit të fitim, e tjere tjere. Cili është kapitali i këtyre? Në fakt, ne përballemi sot me story ku njerëz flasin se si janë detyruar që të mbyllin bizneset e tyre të suksesshme në Kosovë me disa qindra punëtorë për shkak të taksave të larta që ju ka vendosur shteti dhe janë detyruar që të njëjtat fabrika, për shembull është një njerëz konkret që një me diku rreth 300 punëtorë është detyruar që ta mbyllin Kosovë dhe ta hapë në Bullgari, sepse lënda e parë, do me thënë, i ka kushtu me taksat që është detyruar të i paguaj shtetit Kosovës më shtrejt se sa një produkt i gatshëm për një liter vaj që e ka prodhuar në Kosovë dhe është detyruar për shumë që këtë kapital të orientojnë Bulgari dhe forcën punëtore të qoj atje dhe të zhvilloj biznesin në Bulgari me qenë se lëndën e parë e ka siguruar nga Bulgaria. Janë të shpeshta story, janë konkrete storyet, nuk po flasë për mandatin 4-5 mujorë, nuk po flasë për mandatin e fundit, por po flasë për një politik që është ndërtuar në pothuaj gjitha poret e sistemit të administratës të këti vendi. Janë thashtë shpeshta storjet, kur dikush ka një ofertë konkrete, pyetja e ati që është përballësht, çka fitoj unë për kësaj. Do më thonë, për fatin e keq, njerëzit, jo vetëm që se kanë trajtuar diasporën, por nuk e në qenë gatshëm që të tregohen bashkëpunos asë me njerëzit tjerë që kanë qenë të interesuar, prandaj ka rënje të investimeve të huaja në Kosovë, do shta kushtrimi mund të në japë në një dëvën, unë nuk e ndjej, nuk e shoh, nuk e prek diasporën shqiptare, që është e pranishme në këtë vend me kapitalin e vetë, me investimet e veta, dhe nuk e shoh këtë shtetë
që ja ka hap dyrët dikujt, që i ka dhën një ndihmës, që i ka kriju disa parakushte, dhe që i ka, do me thënë, ja ka kriju habitatin ose ambientin që ai ta zhvilloj biznesin e vetë, cilin e ka diku tjetër edhe është interesuar që ta bartë në Kosovë. Numëri atyre që duan të kthehen në Kosovë, e që kanë sot biznes jashtë, si kur politikat e shtetit Kosovës do tishin më normale, më njërzore, do me thonë, dhe letë themi më pak diskriminuse dhe më pak të komplikura, unë jam i bindur që Ministria e Diasporës do të bënd të qudi me tërheqen e kapitalit shqiptarë që sot është jashtë. Halil, për te aspektit ekonomik edhe teknik, një pjesë mirë ose një fakt i mirë që dëshmon lidhjen e diasporës me trungun për atë që Nita i foli, është angazhimi i tyre dhe shoqëror dhe politik. Një numër i madh i njerëzve shkruajnë, kontribuojnë, botojnë, edhe angazhohen direkt në qoftë në politikë, qoftë në lëvizje të tjera shoqërore nga diaspora deri në shkollën. Sot çuditësh pse njerëzit nuk merren me çështje konkrete në shtete shumë zhvilluara, apo preferojnë që të merren me Kosovën edhe me këtë që ne e trajtojmë në baza ditore dhe si jemi fort kënaqur me mënyrën që është po jetë shteti. Po, u tha edhe këtu na objektivisht si shqiptarë etnik jemi ndoshta popujt e fundit sentimental në Evropë, sepse praktikisht popujt me tradita më të mëdha ose më të gjata në demokraci edhe në zhvillime të tjera në ekonomi, praktikisht janë shumë ma pak emotiv dhe janë shumë ma pragmatist ose janë shumë ma praktik në krijimin e ndërtimin e jetës e tyne atje ku janë. Problemi i Kosovës që ndonë që nuk kam mujtë me imponu si shtetë serios, i cili objektivisht është një shtetë funksional me ekonomi të mirë, do më honë me ekonomi të shnosh edhe me nivel asimore kulturës sa ma të latë, dhe kjo do të ishte ndime sa ma modhe për vetë ata ose për vetë njerëzit tonë që janë në përëndim. Dhe Kosova, Ministria Diasporës në këtë rast, po edhe gjithë ne, edhe Ministria Jashtme, edhe Ministria e Arsimit, e Kulturës e tjere, do duhe që të inkurajonin Kosovarët që të integrohen në jetën publike, në jetën politike, ekonomike dhe kulturore, arsimore të vendeve për kose ku janë. Dhe jo që të aluin gjithë një atë rolin e një farë loj kurboni për atë dhej, për Kosovën, që gjithë mund paguin toksa që javë qëtë dikush, jo shteti, por që një organizat ose një asi, ju e dini edhe para luftës dhe gjatë luftës, kanë egzistu fronte që i kanë zhvush diasporën në Kosovarë, aty në bravo ju qërë, do të thëtë në kushtet në pukën matronë që kanë kalu Kosovarët vitet 90-ta, kur kanë metë kërësisht pa punë, kur jënë për zonë masovikisht, prej vendeve ty në të punës, ata i kanë mojtë, jo vetëm familjët e tyre, për ka qenë një solidaritet shumë i nalë, i nështëta unik në Evropë, dhe sidomës në rajonin tërën, se si ata, do më honë, edhe centin e fundit e kanë që të vujt vetë, do më anë të bon restriksione, do më anë të mirave familjare vetat, për me ndihmu popullin e Kosovës. Dhe kjo ka zgjatë mjaft gjatë. Dhe shteti i Kosovës, në vend se më thjesht ofru të mira për këmbim, se qëfarë kanë bon diaspora jonë atë bërët për ne, ka fillu me i gjobit sërish, ose me i ndeshku. Toksa për 41 eurove në mujt, në mënë që i bjenë rrëth 500 euro në vitë, për që se dikujt i bjenë me najtë në Kosovë, në atë dhevën e ti një vjetë, do të thëtë është 500 euro, ka qenë. Ta shumë për gjusë mundë, në mënë është rrëth 250 euro, me qenë se prapun me ndojë se është e pa drejtë. Bile, bile, kjo është qujtë edhe si toks, jo kushtetuse. Për arzyë se kompanit e sigurimeve në kynë veti, pa ndërhyre në shtetit, në mënë praktikisht i përket diasporës. Sepse, vetëm që atë citoj një si pas UNDP-së, që nga viti 2002, 131.800.000 euro ju në mbledhë nga kjo toksë. Dhe, ju në pagu dome në komunikacion, vetëm 10.260.000 euro. Ose vetë 7.8%. Qëka do më honë kjo? Do më honë. 122.000.000 euro ju në mledhë nga kjo toks dhe nuk e di ku kanë përfundu.
sepse kompanitë e sigurimeve në Kosovë, mënyra që shkanë funksionu, po thuj se ju në shëndru në këso piramida. Thjesht, në këtë situatë, ka posë shumë presion, shumë ankesat të njerëzve që vinë nga diaspora, dhe ma në fund, ministria, dhe në këtë rast, sigurisht që kanë boni një punë të mirë, që është përgjysmu mirë, po kjo toks, dhe riso nuk vlenë për një shtetë as të Republikës Shqipnisë, që vjen Kosovës e të Maqedonisë, si mund të vlej për një shtetas të Kosovës që vjen në vendin e ti. Pra ndaj prapë mendoj se duhet në kontinuitet bëhet presion në qeverinë e vendit dhe gjindet një solucion që shtetit jetë garant i tyne të kompanit e sigurimeve dhe jo në mahon ata të gjobiten. Kushtimisht, po thomë, në kufit e Kosovës. E dyta, mendoj se diaspora e Kosovës është keq përdorë një flagrant e politikisht. Aty në vend se thjesht të inkurajohen që të integrohen në shoqëninë të tyre, ju është ofru gjithmonë një farë folklorizmi etnonacionalist, kong e vale me qytelia, kryesisht, ju këtë shku do grupe amatore, mu i me thonë, prej Kosovës, ose ju një inkuraju që atjetë themelojnë grupe tila folklorike, në mahon, cilat absolutisht nuk jam kunder, mirë po, aty në duhet shumë ma shumë, aty në duhet dohet që të ngriten kulturalisht mos mesin bropa kosovarëve tjerë në dhe, sepse e përmeni njëtaj që këtu praktikisht kjo shpreja pejorative për ta që ju thujnë shoca, do më në rrëdhë nga fakti se ata shpesh vinë pa informacionet bëllshme për adhërën e tyne, për nivelli, për arritjet kulturore, informative, politiket e të tjera në Kosovë, dhe na duken neve kogjonaev ose qesharak, se si i qasën adhërën e tyne, sidomos edhe politikës, sepse politika i ka shumë fuqi, për parë, me omorë parët, ndërka që ju e dini që farë ndërëdhi me kuvendin e njënës për i partive kosovare, për hirtë koreksis asë për apërmeni emnin, kur praktikisht njerëzit e diaspora asë që lejun me hyne kuvendin asoj partije. Dhe kjo dhe më honë që ne aty në ruadum vetëm parët që i cilin këtu, për ju edhe potencialit e tyne intelektuale, ose politikë, ose kulturore, e të tjera, e të tjera. Dhe dhe ishtë vetëm edhe ta përmeni një fakt që onë shumë intereson për plasa kulturore, cila në është tërmë, si tërmë shumë i ronë në këtë aspekt e përdurë një taj, po me të vërtet e këgjiston një shpërputhje kulturore midis, sidomos midis të terenjive, të diasporës të unë të cilët vinë Kosovë dhe praktikisht silën si kur ndoshta në vitet 80 ose 90, sepse nuk kanë, po thomë, informacione se me gjithat, me gjithë fatkirësit e tragedi që i ka përjetu kjo shëshni, ka një ngritje cilësore edhe në aspektin arsimore dhe kulturore dhe informative dhe teknologjik besar dhe ndërkaq njerëzit e diasporës të unë që nuk janë të integrum në shëshnit përkoste, në shtetet përkoste, kryesisht cilën nështë a pak ma me një pushtimisht për përdojë gjithë më një matë prapambetun në shkollën e informacionit, po flasë gjithë një, ndërka që ata që janë integru tashmo, në shëshnit përkoste, përëndimur ata edhe rralvin në Kosovë. Tashmë, mësë bomi do më honë të shurë dhe verber që mështë ta shumë foktin që edhe pushimet, ata përshkojnë kryesisht ka Spanja, ka Maroku, ka Egjipti edhe vende tjera, ndoshta dhe jashtë kontinentit tonë dhe shumë pak vinë në Kosovë përkasisht në Shqipni dhe Maltezi. Po thëmë, njona për i punve që Ministria e Diasporës përkasisht Ministri i Zoti Murati ka bon të mira është heqja përkacisht për gjysmimi i kësoj takse, por Kosova të e ditë se për një merë ka diaspor të madhe, të fuqishme, edhe ka është edhe në aspektin se ka një ligjë për diaspor, edhe kjo është unikate, se s'ka asë një shtetë që ka ligjë të posaqëm për diaspor, nësë për njerëzit e vetë që i ka jashtë adhërë, sepse për ata kujdesin kryesisht ministrit e jashtëme, konsulatat. Për çka egziston për konsulatat e Kosovës, që në Berlin, qëftë në Bonn, qëftë në Paris, në Rumë, në Londër e tjera tjera, për pos me umarë, me halët, me telashet, me problemet e emigracionit kosovar atje. Por,
ne kemi plus një mekanizm, si që është pomenaj ministeria, dhe mujmë shumë ma shumë me ndiku, jo veqen vetëm folklare, dhe jo vetëm me reduktu dimen të tënë, për ta vetëm ja mësu gjurë shqipe, sepse këtu pëm duket pak jemi cinik në këtë aspekt, po ata duhet do të thot me mundi mund shteti, normalisht që këtu, u përmenë edhe nga kolegët këtu, mundi bon letësina në biznesë, që ata mu mojnë me biznes në dhevë në tyne me pos lëshime speciale në dogona, në makineri ndryshme, në teknologjit ndryshme, në teknologjit treja të avansume, dhe me garantu shteti që paret e tyne, do më honë, investimet e tyne nuk do të zhvaten, nuk do të thjesht, nuk do të përfundojnë, që po përfundojnë kryesisht toksat e tona këtu që jemi, në dhevë. Mbi këtë që Foli Halili, ka debat në shkallë globale nëse integrimin nënkupton asimilim. Edhe nëse shtetë duhet ju ndihmoj këtyre njerëzve që t'integrohen në ato shoqëri, apo shtetë është duke vepru si një frenus i integrimit duke eksportu folklor, po e banalizojnë në mënyrë që ta kemi të qartë po endën. Son fakt, a ekziston kjo frikë, ose a flitet për këtë punë në qarqët qeveritare, ose në debatet që i keni me diasporën? Lartë, nëse më lejonë, në kështë ajme disa pika që i diskutun, përshen ki fjallat që i thutë për hershme, edhe po vjen kese, zakonisht së arë kom pakat emisione, kom pakat punë në kuqët, të udhejtë, të udhejtë shpesh, sot me gjelë për të adhjën të funksionu të tre. Po, mi e kuptimin, po më duke një debat bukur konstruktiv. Pavarësisht që na mundëm e që debatin edhe her me bo hajrë, her me bo keqë, e varësisht ka dojmë. Më përsoj që është moment i mirë që na me që debatin ka pjesa e hajrit. E para, më përmendën letësimet në investime, edhe më thonë qeveria momentalisht, është të funksionu në politikat e veta në krimin e politikat e të reja fiskale. Nuk kam e qenë shumë e letë me kriju letësim zbritje të taksave për diasporën, për një bashkëtetar tonë të Gjermanis, e jo dhe për një Gjerman. Përshka kështë që mos harrojmë, atë të funksionu me një farë sistemi globalist, ku nuk mundëm me diskriminu pozitivisht një shtetas Gjermani cili është shqiptar, edhe një Gjerman i cili është Gjerman. Në më thonë, kjo propozimi se tha Lidi është pak i vështirë. Na qka mundë me bo, edhe qka jemi të ushty, edhe të propozu të kjo pjesa këshillit komtar, është që mundësisht të kryojmë edhe një farë kuotimi të investime për i diasporës. Kështu mundë me bo. Edhe kështu mundë me i një mu, përshkak se i kryojmë një përqinjët të caktume që do tjenë investime nga diaspora ato të cilat do tjenë me lecime. Këto, kjo është proces, politika fiskale është të upunumër nga qeveris, së përdu më këtu i mrapa me asme me mbrojt, asme shajt kur gjo, po me qëtë kjo qeveri është të melu në momentet funit, nuk kam bri asme pas një kotë të caktume mes koalicionit, asme mes partnerve të koalicionit para zedhore, asme masanejt atyre pas zedhore që të kryot një strategi dhe një plan që mundet më ekzekutu me njëherë, po merë pa ko, edhe tash për i shojmë ato pasojat ati në ngërqit politikë që në ka sakatu, tash për i vrej pasojat, pa varësirë kësoj, është duke u punu në kryimin e këtyre lecirave, edhe po besoj që shumë shpejt do të fillohet edhe me implementim të tyre, prej zyrës e kryeministrit të poshtë, të gjithë jënë të punu për me bo këtë punë. E dyta, duna më pajtu me Halilin, me cilin jo shpesh pajtona, për pjesën e integrimit të diasporës, edhe domit që i kam bo partit politike atje. Ne besojmë që ajo ka kriju domit mojë, na për i hasim gjithë do ditë, me siguri i hasin edhe ju, kësarë që u thoni. Atje, halja ka doja me nepë nuk flasin për shkak që i kanë partit koncepteve të ndryshme. Këtë rrugë e kemi trasu na. Politika jonë, përshamje tona politike momentale, atje ndikoj njërzakonisht edhe ka ndiku shumë. Edhe përshkak që momentet caktume ka nditme u këshpërdor politikisht. Përndaj ne jemi duke i stimulu dhe përshpërdoj edhe këtë rast, me i stimulu që sa ma shumë me fillu mu integru në jetën sociopolitike të vendeve ku jetojnë. Përshkak se me gjitha remitancës në animojnë shqiptarë tanë të Zvicrës, do t'ishte barabartë, ndima ta kishim, sikur ta kishim një deputet,
e me votat që i kemi mund të kemi edhe 2 ose 3 në parlamentin Zvicran. Kjo do të ishte ndihmë ende më e madhe se sa ose do të ishte ndihmë shumë e madhe krahasë edhe remitancave dhe investimeve ekonomike që bëhen. Prandaj, këto na kanë kriju dome, po kjo ka shkun kontinuitet dhe ka zgjatë shumë. Jemi shumë të lumtur që me gjitha të sot kemi deputet, kryesisht kantonal edhe lokal në për vendet ndryshme të cilët janë shqiptarë, të cilët përkrahen edhe nga Ministria Diasporës, të cilët përkrahen edhe nga komuniteti, edhe, po kjo nështëta është edhe për një çak tjetër. Diaspora shqiptare, përmendëm fillim, e ka pas një motiv, ka qenë liria, masi liria Kosovës kryesisht, ose pastaj ka qenë pavarësia vendit, edhe me një moment, profesor sikur i ka humbë motivi, edhe i ka humbë motivi se për çka tash duhet me qenë atë të organizumë. Edhe thjesht përbesojmë që ka nevoj për një riorganizim të diasporës, prandaj kemi fillu me këto rjetët që i përmenda, unë i përmenda rjetët e biznesit, po në krasë rjetëve të biznesit jemi duke i rjetërive edhe të studentve në përvene të ndryshme, jemi duke i bërë edhe rjetëzimin e juristëve, bashkë me një marveshje që kemi edhe me odë në avokatve, ku do të mund shkëmbjen edhe eksperiencët njëri tjetërit, përshkak që na kemi shumë storit suksesit, qofë në biznes, qofë në kultur, u përmend pjesa e kultura folklorike që ka diaspora, që më besoj që shumë e mirë, edhe ka të betona allilë që kom pa grupe që jënë shumë a profesionale se sa shumë grupe që i kemi në aktu në Kosovë, me atë entuziasme t'yne që i kanë kryu, me një pun të paljallshme. Po me gjithat e kemi edhe një Elina Duni që është diaspora jona, e kemi edhe një Rita Ora që është diaspora jona, e kemi edhe Bendin Spasulati që jënë disa arbresh të cilë do t'jenë me datën dykush për ditën e Evropës, për ditën e diasporës në Prishtinë, po ju tërgoj pak ma vonë për këto, edhe do thotë, me zda diaspora jonë është ka shumë storit suksesit. Kemi nevoj me i gjithë, me identifiku dhe me shfrytzu ato storit të suksesit. Edhe, du më ndalë edhe të pjesë ekonomike dhe për me kry këtë fasë, u folë që nuk kemi pragmatik. Me zda të investimin në Kosovë, me nivelin e ullë të pagave, me taksë të qësh është bukur investim pragmatik me armë investu në Kosovë, edhe sidomos tash pas mënyrës që i kemi rrugë, e kemi edhe portin në afer, edhe me këtë globalizm, është në interes të investuat Kosovë. U me që përmeni një investitor, një diaspor, një personalitet i biznesit i Joni, që është Lazim Destani, i cili ka bëj investimet më dhaja këtu, me dhe tha, mundët sëtë me t'inglu qëdeqin, po me që thatë në Kosovë ka interesë pavarësisht të vështërsive. Do të të njësër për motivit emotiv, po do të edhe në aspektin pragmatik. Për këtë, ne kemi fillu edhe një proces të ri, i cili është, si thëmë, matching funds, po mundohemi që këto remitanca të fillojmë t'i kanalizojmë në investime. Projekti i parë do t'jetë i këti matching funds do t'jetë në bujtësi, po jemi duke punu bashkë në Ministrinë e Bujtësisë, ku edhe me donatorë edhe me partner të jemi ndërkomtarë, ku do tentojmë që të fillojmë pej bujtësisë si diçka më e letë, më e prekshme, edhe të vazhdojtë në sektor tjerë. Për shambull, nëse një vlaujem, mi dërgon 5.000 euro, kërëzojmë remitanca në vitë, që unë kryesisht i shfrytëzojmë në konsum të përgjithshëm, do t'jepet mundësia që t'investoj nështë 25.000 euro në këtë vitë misjel, po ato të bëhet në investim. Edhe pjesa tjetër do t'jepet prej fondi që do t'kryohet për këto matching funds, edhe kështu, për posë që do t'i ndimoj familjes vetë, do t'kryohet venet rejat punës, po do t'jetë edhe hisenik që nështë mas 5 vjetë, nësë ato 25.000 euro, po mas shifra sa për ilustrim, fitohen, a i mundët njësër mas 5 vjetë dhe me fillu me fitu për ati investimit që i ka bo. Do të këto e në punë që pëmënohemi me i bo, edhe fundit u përmend pjesa e fuqis investive në të diasporës tonë. Profesor, nuk kemi statistikat sakta, shumë e vërtet, për disa ullumtimeve të ndryshme që e në bo, sidomos për informatave që kemi nga Alp Konfindustria, konsiderohet që potenciali për investim i diasporës shqiptare në vizat shqiptare mund të te kaloj 70 miliard dolar. Nësim Leon. Leon.
Shkruan njëri prej njerëzve të diasporës, ka shumë, nëse më lejon unë po e lexoj vetëm njërin që më la përshtypje. Thotë qeveria dhe institucionet e Kosovës duhet të kenë raport dhe strategji të afërt me diasporën për arsye të zhvillimit brendshëm të Kosovës. Diaspora ka kapital ekonomik, ajo që e përmendi edhe kushtrimi social dhe intelektual për të zhvilluar Kosovën. Shkruan Hashim Gashi, thotë se është këshilltar politik strategjik në Suedi, që shumë vite, dhe thotë që i ka ofruar ndihmën e tij disa komunave në Kosovë dhe në Shqipëri, edhe në nivelin qendror, thotë se jeta e tij vazhdon të jetë e kyçur në nivelet e larta politike në Suedi, por që realisht nuk ka zgjedhur një gëlishmëri në Kosovë për ta shfrytzuar qoftë edhe kompetencën ose ekspertizën e tij. Është njëri prej njerëzve që jep një përshtypje të tij. Foli pak më herët Halili, mu po më lojnë përshtypje gjitha këto që i përmendi kushtrimi, po nëse ka një farë loj analize, për shumë që ndoshta kapitali i shqiptarëve që sot jetojnë jashtë Republikës Kosovës dhe që eventualisht do të mund të investojnë këtë vend, kalon 70 miliard dolar, ose kur përkthehet kjo në euro, ndoshta është 50 miliard euro, kjo do të ishte kapitali më i pa imagjinueshëm që do të mund të llogariste Kosova, dhe njerëzit që janë në kupollën e këtij pushteti, unë mendoj që janë vonuar tashmë për të krijuar një farë ambienti që do të ishte atraktiv për tërheqjen e këtij kapitali. Këtu do të duhet ishte fokusi i qeverisë Kosovës në këtë kuadër dhe i ministrisë diasporës, jo për të shfrytzuar kapitalin siç tha Alili, por për të ftuar ata njerëz në mënyrë që të fitojnë bashkërisht. Fiton edhe Kosova, por edhe ata ta zhvillojnë biznesin e tyre në një ambient përshtatshëm që nuk i mungon asnjë gjë, nëse njerëzit janë normal në këtë vend, për të mos qenë një ambient si në Zvicër ose në Gjermani. Halil pak më herët përmende atë përplasjen kulturore që e përmende edhe në fillim, do shta ishte e ashpër, por ne duhet të shohim gjërat ashtu siç janë, dhe unë kujtoj për shkakun që ka një diskrepancë goxha të shprehur në konceptet kulturore të njerëzve që jetojnë këtu edhe të atyre që vinë her pas here, nuk po duhet të generalizoj edhe të përgjithsoj, po për fatin e keq, do me thonë, kemi edhe përplasje, në ndodhë që gjatë verës njerëzit në dasën, të ndalen në autostradë dhe të ta nisin valën. Po kjo është njëra anë e medaljes. Pjesa tjetër është përgjegjësia e institucioneve të këtij shteti, për shembull, për të importuar diçka tjetër, për të eksportuar, jo të importuar. M'falni. Në mesin ku jeton diaspora e Kosovës. Ministria e Diasporës, Ministria e Arsimit e Kulturës, Ministria e Jashtme, pse jo? Bordi i Teatrit Kombëtar ku jeti Halil, po më shkruan një kolegu yti, po thotë Halili ka qenë dashur që ta aktivizonte ndoshta mundësinë që Teatri Kombëtar të shkonte një herë në një vend të diasporës dhe eventualisht mbante një shfaqje që mund të ketë nivel ose mund të jetë në niveli kulturor që nuk krijon atë premisën e përplasjes kulturore. Nuk e di për shkakun deri kur Kosova do të lë këta njerëz që ta kenë, le të themi, lidhjen më të shpeshtë kulturore me vendlindjen, atë që unë do të quaja eksportimin e estradës të lavas dhe mungesën për shumë dhe një komunikimi më normal kulturore tjere tjere. Mund të imaginoni për shumë flitet gogja shpesh për mësimin plëtsuës që e mështet Republika e Kosovës, mësimin plëtsuës për kë? Për fëmijët e shqiptarëve që jetojnë atje dhe që duan të flasin Shqipen? Okej, dakord. Me qka? Me thonë, koncepti është shumë i vjetër, koncepti është i partisë komuniste dikur, kur shteti atëherë ka pas dërguar njerëz nga këtu dhe i ka paguar me pagë, me rogë. Ndërka që këta mund të ndimojnë me një maune, me libra, cilat ata mund t'i blejnë dhe atje. Bugjeti i Ministrisë Diasporës ose i Ministrisë Arsimit është përtej mundësive që këta të ndimojnë me projekte konkrete mësimin plotësues. Nëse mësimin plotësues është me, ku diune, me mështetje morale, me literaturë falës, që falës shpërndanë edhe në Kosovë, nuk mendoj që kjo duhet të ishte ajo. Për fatin e keq, ka shumë defekte edhe në rrafshin e funksionimit institucional për të krijuar atë që cilësohet komunikim kulturor. Unë ju kujtoj për shkakun komunikimin kulturor që e ka pas Kroacia me vite, me diasporën e vetë.
komunikimin kulturor i cili është ndërtuar mbi projekte serioze milionshe gjatë verave kulturore, për shembull që i organizon Kroacia për për diasporën e vet. Unë nuk po du ta krahasoj Kosovën, se fuqitë financiare të Kosovës në raport me Kroacinë janë tjera dhe fuqitë financiare të diasporës kroacisë ose të emigracionit kroat në raport me emigracionin e Kosovës janë tjera. Por sidoqoftë vrehet serioziteti dhe përkushtimi i shtetit në raport me qytetarët e vetë që sot për shumë mund të kenë, mund t'i përkasi një entitetit tjetër, qoftë kulturor, qoftë politik, qoftë ose fundi-fundit edhe shtetëror. E po ashtë që reagohet të kjo pjesa e mësimit plotësuese dhe nevojës për ndryshim në qasi, po ashtu e di që keni buxhet realisht shumë të vogël. Jo, realisht nësë kemi buxhet hisë për këtë punë, ose shumë pak, po pse e preka të kuqen. Për shkak se ju përbësoj që dini që Ministria Diasporës, realisht këtë rast Ministri Murati, në mbledhjen e dy qeverive, ka qenë në shkru si dy marveshjeve. Një ka qenë për mësimin të cusë, mësimin e përbashkët të cusë të gjuhës dhe kulturës Shqipe, me Ministrinë Arsimit të Kosovës dhe të Republikës Shqipërisë, edhe për krijimin e përbashkët të qendrave kulturore, si dhe të aktiviteteve të ndryshme kulturore në diasporë, me Ministrinë e Kulturës së Kosovës edhe atë të Republikës së Shqipërisë. Normalisht edhe kjo marrëveshje nuk është që do ta zgjidhë problemin me shkop magjik. Unë u pajtova për mënyrën dhe metodat e mësimit që i përmendi profesori, për shkak se na po harrojmë që sot kena iPhone gjenerata që mundën gjuhën shqipe me mësu edhe përmes një iPhone-i. Megjithatë, vendet skandinave i përmendim kompërshtypje a lidhjes si model i mirë më herët. Për shembull në Suedi, mësimi i gjuhës shqipe është pjesë e kurrikulës, aty ku ka nxënësa shqiptare. Edhe notohen, edhe ajo notë futet në gradimin e tyre, në suksesin e tyre. Logjika e vendeve skandinave thuhet që sa më shumë që mësojnë gjuhën e prejardhjes nxënësit, janë shumë më të mirë në gjuhën e vendit ku jetojnë. Është filozofia dhe sistemi skandinav është një prej sistemeve më të mira. Në anën tjetër, në shumë vende paguhet prej shteteve arsimtari që e bën mësimin plotësues. Na kemi pak probleme kurrikule me çasje, edhe prandaj po besoj që kjo marrëveshje është nisë më mirë për krijim të parit kurrikulave të përbashkëta edhe të sakta, moderne, të marrë edhe shembuj edhe tjerëve, për shkak që nuk janë vetëm diaspora shqiptare që mësojnë gjuhën e tyre ose shtetet, investojnë edhe kroatët, edhe izraelitët, edhe turqit, edhe armenët, edhe shumë vende tjera. Por që ky e krijon një farë fondi, ka disa pasoja kuptimin investime financiare, për shkak se në ato vende ku nuk paguhet, atëherë merr obligim shteti i Kosovës, respektivisht Republika e Shqipërisë, me i pagu arsimtarët e gjuhës shqipe. O shumë e rëndësishme me ditë gjuhën shqipe edhe kulturën e tyre shqiptare, për shkak që kështu do t'i mbajmë këto lidhjet emotive, me gjithatë i lidhjet emotive janë shumë të rëndësishme, nuk është që tash duhet na me qenë shumë pragmatikë edhe me i gjujtë pjesën emotive. Edhe po besoj që kjo do t'jetë një nismë e mirë në të ardhmen. Kjo marrëveshje parashihet që qëllimet e saj finalisht të realizohen tek pas 3 viteve, edhe po shpresoj që do t'i ketë efekte veta. Grupet e punuese janë kriju, ka fillu komunikimi, nikosisht edhe për aktivitete kulturore. Natashe patëm një aktivitet në Vjenë që kesi pilot që u qytë ditë e kulturës shqiptare në Austri, po besoj në tëtorë dhe nëntorë do të vazhdojmë këtë aktivitet në Cyre, në Berlin, në Rom, në Athinë dhe në New York, ku pikrisht do të mundohemi ta marim këtë shtresën e mirë kulturore të diasporës edhe të ja prezentojmë botës. Tash, kur përfilojmë me vendu njëri, për i kujtohet që dhe Ismail Kadareja është pjesë e diasporës tonë edhe pjesë e rastishme e kulturës tonë, që da krejtë krekosimi edhe burëmi me të. Përkosisht në Francë. Me qëndrim të përkoshme. Me po, me pun të përkoshme në Francë. Edhe u përmenë Kroacia, prandaj e përmendat të gjelë për tënë, Kroatia ka një fjallë, është për një me shambull shumë i mirë i rajonit në investimin për diasporën. Thonë, ne e investojmë një kun për diasporën, po ajo kun në këthejet në 1000. Kjo duhet të jetë qasja realisht e shtetit, e vendit, e neve që jetojmë këtu,
kashi diasporës. Nëse ne investojmë një kun për diasporën, ajo na kthehet me 1000 mrata. Dhe këtë qasë duket që e kemi pas deri më tani. Po sigurisht mu po më duket që edhe debati sonë me është në funksion që saj që me qenë një debat konstruktiv që me qenë dhe mon në në shërbim të diasporës të unë, po edhe ata në shërbim të unë, si që shkanë qenë dhe mon në shërbim që na kanë dhonë infuzion, thjeshtë ku kemi qenë maskeshti, dhe na ta është atë ndihmë duhet të kthejmë më brapsht, mirë po, jo si pare, si euro, po si kulturë, si emancipim, si qytetari, si ndihmë aty ku janë do më honë për integrim e tjera. U përmenë këtu një tezë cila duhet debatuhet. Asimilimi, integrimi, a do më thonë asimilim, apo jo. Kjo është debat të pak globale kjo? Kjo absolutisht do më honë, unë jam dhe ne duhet krenohemi, të krenohemi po qëse. Si edhe si shoshni, edhe si ministri, po qëse arim që njerëzit tonë të ri të integrohen në shoshnit për kose të hinë në parlamentet gjermane, helvetike, britanike, suedeze e tjera, po që një kësisht të arruin pjesën e identitetit që ju duhet me ushqu si shqiptarët një, në mënë gjuhën, në mënë informacione bazike për kulturën, historinë dhe të sotmen e politikës kosovare, të kenë sa ma shumë informacione, si do mos ta njohen në mënë gjuhën Shqipe, sepse ju e dini për shamu që diaspora ma e sukseshme, ma fuqeshme shqiptarë është shtetë e bashkumet Amerikës, mirë po që brezi i tretë nuk din Shqipë. Dhe këta kemi të bojmë me një diasporë kërësisht që është nga Shqipëria, dhe më honë, nga Republika Shqipëris dhe Malizi. Ndërka që diaspora ju ne me gjithat në Evropë, kësi Kosovë, kemi më një që s'po ku gjuhën, ta din të flasin, sa do që me veshtirësi, sepse është normale, mirë po në këtë aspekt edhe ministeria dhe komplet në mon struktura qeverise, po edhe grupet shoshnërore tjera, institucionet kulturore, mundet që me një bashkëveprim, bashkërendim të aktiviteteve. Për shambull, me legjë, televizioni Kosovës obliguar që të ketë dikun 9% që mu përmëdru këta është paksinike të programeve të saj dediku diasporës. Por, une nuk e di se qëfar kronë atë 9%, qëfar hynë atë 9%. Televizioni publik, dhe më onë, do duj që t'jenë shërbim nështa 100% të diasporës kosovore, sepse ata e në pjesë e pandashme, dhe më onë, e shëshnisë kosovore, edhe pse ky televizion, për natyrisht edhe televizionet tjera që kanë programe për ta, do duhet bashkëpunonin, do duhet shumë ma shumë, që të ketë debate, që të ketë aktivitete në vetë vendet ku jetojnë Kosovarë, për shambull. Dhe atje kanë disa media solide, cilat duhet bashkëpunojnë me media në Kosovë, që të bëhen debate, që të bëhen aktivitete edhe kulturore, edhe natyrave dëshme, për pse jo universiteti universitetet tash publike, po dhe privatit Kosovës të organizojnë kurse verore, ose është për shambull universiteti verore i Prishtinë, pse mështë ta ketë një kurot, për shambull me insistimin e ministris, që 20-30 student të Kosovarëve që studiojnë universitetet përëndimore, që jetojnë atje dhe studiojnë atje të vinë gjatë verës një muj, dy muj, dhe të dëmonë së bashku me studentet e gjithë burëtës që vinë në këtë eveniment të njohen, do më honë kulturën, gjungën, morën sa ma shumë informacione që ka ku është, do më honë, dia dhe vedia kosovare, sa dhe tjera, tjera. Dhe në këtë situat, ne duhet, do duhet që të krenoshim, po që se, diasporën të unë e shkëpusëm, kushtimisht po flasë, që nga kjo kultura masive e darsmave, në më thonë, dhe ti fusëm, dhe mund, në dorjera paka shumë ma të qëndrushme kulturore që përmeni që është në teatit, po nuk më varet nga unë teatit, se ku shkën teatit, dhe mund, a më varet nga menajmenti, nga drejtori i përgjithshëm, drejtori artistik e tira, tira, dhe sepse nuk është nëjë problem ajo, me kanë me shpetu këtu qështje, dojë që a jam e kisha me bonë në spari, këtë punë. Unë mendoj që jo asimilim, po integrim me të erujt, dhe më honë,
pjesën se identitetet sot në epokën globale janë të shëndrushme, janë shumë fishta, janë bagi jo të qëndrushme. Sepse ti mund t'jesh sot një Kosovar, që fletë gjermanisht, je student ose je biznismen dikun Zvicër, ose një Japoni, ose ku do qofsh, po t'jesh një kosisht edhe Evropian, edhe Kosovar, edhe Shqiptar etnik, edhe gjitha tjera, dhe mëhon, identitetet mëhon nuk e cenërin, nuk e sulmërin njën atjetërin, po e përmbushin, në mëhon, e bojnë një rion qenje shoqënore të plot, qenje madje edhe politike, edhe kulturore, etjera, etjera. Mirë po, tek investimet e ekonomia, vetëm një fjali dhe po e përfundoj këtë pjesë, problemi që ndonë se nuk janë Kosovarët që shkanë qenë nacionalist në politikë dhe kanë dimu proceset politike në Kosovë, që nga vitet të dheta, për shambull, që pas demonstratave studentët dhe nishit, gjithkunde për Evropë është protestu kundër regjimit të represiv Jugoslave dhe Sërbë, e kanë dihmu luftën që të rrimtare në Kosovë, e kanë dihmu edhe me pare, edhe me trup, me gjak, në më thonë. Dhe në këtë aspekt, diaspora e Kosovës e ka kry obligimin, e ka kry bërgjën e vetë, por në ekonomi, në investime, nuk janë sa duhet kushtimisht për përdurë fjallin nacionalisë, sepse diaspora shqiptare, Republikës Shqipnisë, për shambull, edhe ajo që jeton në Evropë, në Greqi dhe në Itali, si do mos, këjt investimet, këjt kursimet e tyne i qojnë edhe i investojnë Shqipni. Qoftë në hoteleri, në biznes, në infrastrukturë, etjera, etjera, ndërka që diaspora kosovare, me gjithat, në është anështë edhe fajë jonë, fajë institucionet dhe shtetit natërës, se jo, i jonë i personalisht këtu, që njerëzit kanë frikë se nuk ju garantohet investimi tyne, se nuk ju kthehet investimi tyne. Dhe ne nuk kemi bon gjithasht si shtetë, si institucionet, si shoqëni, që ata t'i bindëm, që paret, që i kursejnë atje, t'i investojnë në, do më honë në Kosovë, për jo vesh me ble banesa, edhe me lëshu me ose shpia me lonë zbraz ta një vjetë për me shvëzu dy javë. Nuk e konsideroje për shumë që është faj diasporës pa mundësia e tyre për të investu në këtë vend. Kjo është fjalia e parë. Fjalia e dytë është gjitha përgjithësit e mos përfshirës e kapitalit të shqiptarëve që jetojnë jashtë në investimet mundshme në Kosovë i ka shteti, qeveria, strukturat e veta. Natyra e diasporës shqiptare nuk është puro ekonomike. Kanë pas arsye të ndryshme njerëzit në përvite që kanë shkuar atje. Prandaj, kur flasim për integrimin ose asimilimin, duhet me qenë të kujdesshëm. Një pjesë e diasporës e Kosovës kur nuk integruat atje ku është. Kjo për shkak të natyres dhe rrethanave në cilat është larguar nga Kosova. Ju e dini shumë mirë se një pjesë e madhe e tyre nuk janë larguar vetëm për shkaqe ekonomike, po për asë gjithasht për shkaqe politike. Sigurisht, ata e kanë krijuar një farloj komoditeti atje, por asë njëherë nuk kanë mbritur që të integrohen. Qasja që ky shtet ose klasa politike ose elita politike e ka pas në ndërvite në raport me diasporën, ka qenë synimi për të kapë parën e tyre ose kapitalin e tyre edhe për të shfrytzuar ata politikisht. Jam shumë dakord, diaspora shqiptare në perëndim e ka kry provimin e vetë, ata kanë dhënë kontributin e tyre në mos më të madhë, po aqë sa edhe ne në lirinë e Kosovës, me mbështetjen në gjitha natyrat, duke përfshi mbështetjen financiare, mbështetjen njerëz, dhe me thënë pakur syas gjë, dhe prandaj shteti i Kosovës, sot ka shumë obligim dhe atyre njerëzve. Duhet me qenë të kujdeshëm, nuk bisedohet këtu për ndihme, sepse ata s'kanë nevojë për shumë që ti ndihmoj Kosova që ti integrohen atje ku janë, nuk është problemi nga asimilimi, por shteti i Kosovës ka obligimin dhe i këtyre njerëzve me masa konkrete, nuk mjafton me u folë mirë, me u folë bukur, me thanë për shumë që ne po bëjmë, unë besoj që do bëtë, në nëshkryjmë këta e tjere, qeveria e Kosovës duhet dalë me propozime konkrete,
njerëzit që duan të investojnë në këtë vend që janë nga diaspora, edhe thuhet për shkak të këta njerëz, deri në këtë shumë të kapitalit janë këto lehtësira, për deri në këtë shumë janë këto benefite, deri në këtë numër punëtorësh për kaq vite nuk paguajnë taksa etj etj, domethënë duhet dilet me propozime konkrete, me paketa konkrete, edhe të garantohet kapitali i tyre. Edhe jo sa herë që vijnë ata për shkakun të gjenden bajraktarët edhe dallgaukt, që u thonë çka fitojmë ne për kësaj pune, për këtë investim, çka na metet neve në xhep. Fatkesisht kjo ka qenë strategjia e 15 vjetëve të fundit në raport me diasporën. Asimilimi ose a është rrezik potencial e dyta, a ka nevojë për ndrim të çësës tradicionale ndaj diasporës? Po, më përse që për qasën fola për fillimit që ka nevojë dhe jemi duke mundu me bo, po të njëtën kohë nuk jemi të mundu as me reinventu rotën, po thjesht jemi të tentu me marë modele matë mira. Sot nuk e... Na... Ska lidhje Ministria Diasporës, Ministria Diasporës ka njës pun të veta regull, do me dhe në kjo është... Do me dhe në është pasoje shumë viteve, edhe... Po, me gjithatë, unë po besoj që me gjithatë është të funksionu, po dështë me citop indika tjetër, është, thashtë edhe ma herët, qeveria sot është të punu në politika fiskale për me kriju lecime për investime, deri, ma di është të diskutu, deri në nivelin e negocimeve të drejt për drejta të faktorëve të ndryshëm të qeveris për investime. Po kjo është tem e cita po besoj është ma mirë pej zyrtarve të ministrive të linjes me i marë si informata. Thashtë edhe njerë, nuk po të ndojme e reinventu rotën, thjeshtë po mundon me marë modelit mira. Sot nuk e dim nëse një kryetar komune është pezom izraelit, jahudi, na nuk e dim, a i flet anglisht, e ka emnin, ku di une, George Michael, po a i edin, shumë rastishme që a i edin, edhe na kjo, se a do të di gjunë, a do të di gjunë në tarmë, për neve shumë e rëndësishme, a e me qenë pjesë, me qenë një afert me pjesën e kulturës. Po, me këtë situatë që kemi na, generata tretë është në rëzik shumë të madhë me u asimilu, edhe mos me ditë madje për prejardin e tyre. Po, flasë për generatën e tretë të mërgimit, se bajtona që generata e parë ka shku me dhimë të mdhaja, ma tjelët generatën e dy deri me një mas e ka omunu me motivu. Edhe generatën e tretë ka rëzik të madhë nëse na nuk reagojmë. Normalisht që ne jemi, realisht prej krejtë shteteve ku ka shqiptarë, është vetëm një ministri e diasporës. Ne e ljujmë këtë rolë për gjitha ne, kjo është problem i komplet diasporës shqiptare. E kemi një përshtypje që edhe qeveria Rubrikës Shqipërisë ka fillu me marë me seriositet punën e diasporës, edhe si potencial, po edhe si e ardhme. Kështu që kanë fillu shkëndijat e para të bashkëpunimit edhe me atë drejtorin për diasporë që është në kuadrë të Ministrisë e Punëve të Jashtme, edhe të shohim ku po në qënë kjo rrugë që e kemi njësë, po, ka rëzikë shumë serios generatë të rritë me nau asimilu. Edhe për ato që u përmend për televizioni publik, këthejmi të ato problemet e kundërshtive të ligjit, përshka që në ligjim për të kënë nuk qëndrëm pjesa e 6-9% programe, dërsa të pjesa e ligjit për diasporën eksiston, kjo është të një problem që në kaljumën nuk jo në harmonizu shumë mirë ligjet kërë në formu, po se cilin krytë veti e ka maru këtë ligjë edhe o mundu sa në stop me ndryshu ligjën këtë vend, po flasë për 15 ligjën në kaljumën. Me gjithat, a i 9% duhet me tërgu storit suksesit dhe diasporës. Nuk mi afton me bo emisione të biznismena, me shku mundësish mja ljuparët, mja pagu biletën, hotelin, edhe mi thonë amin nja qikaq euro se qëtë televizion, kjo është e të mërshme, po mjafton me shku edhe storit tonat të suksesit, me i tregu për një djallë të mirë, punëtor, të ndershëm, i cili është shembul në, ku di unë, me një qytet të vogël të Zvicrës, a Gjermanis, a New Yorkut. Këtë nevoje kemi, kure këshim bona këtë muhabet edhe këshim trajtu këtë storit suksesit, shatë si pak, ma pak i këshim thonë. Është një, si kontingenti njerëzve, si numër janë minimum 500.000 të tilë që përbëjnë diasporën në Kosovë, dhe vetëm si numër meritojnë të trajtohen seriosisht nga institucionet e shtetit
u tha dhe në hyrjet misionit mos flasin për 600 milion euro remitanca që i sjellin Kosovës dhe rolin vital që e kanë pasur në të gjitha zhvillimet në për të cilat ka kaluar Kosova. Kosova që tani ka nevojë të eksportojë më shumë vlera tek këta njerëz, edhe që në mënyrë më pragmatike të çasë të gjitha çështjeve që e preokupojnë diasporën, e në fund falem për asimilimin e gjeneratës së tretë si një prej rreziqeve të mundshme, ndonëse nëse vetëm e bën një xhiro rreth Kosovës, verës, e sheh që ata njerëz, nëse eventualisht kanë probleme me gjuhën shqipe, nuk është që u ka humbur dashuria dhe pasioni për Kosovën, fakt vazhdojnë të mbesin shumë të lidhur me Kosovën për çudi të disa banorëve rezident të këtij shteti dhe kësaj demokracie në konsolidim e sipër. Shikues të nderuar, kjo është fundi i emisionit Klik për Sonde dhe për këtë sezon. Në përgjithësi që nga nesër në termin të Klikut do të jeni në shoqëri me Blerona Zeqirin dhe me pjesën e kolegëve të cilët punojnë në Bombon dhe një pjesë tjetër që punojnë në një kafe me Labin. Është një ndryshim i skemës programore dhe do të jeni në një emision veror përgjatë presës mbetur të sezonit veror edhe tek ne, kështu që këtu e shlajmëroj Klikun për këtë sezon. Shihemi.